لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصل اللهم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد الله në falenderojmë dhe vetëm prej ti ndim, falje, udhëzim kërkojmë për shëndetjet, salavat, gjithër, ja dërgëm të dashurit tonë Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, familjes e ti, shokve të ti, si dhe mbi të gjithë ata të cilët e kanë pasu dhe pasojnë rrugën e ti deri në ditën e kiametit. Besimtarë të ndëruar, jena vetëm se në prak të muaj të bëkuar të Ramazanit. Besimtari në këto qaste, në këto momente, vërtet duhet të ndije në vetën e ti një knatësi, një lumëturi, një gëzim që Allah Zawajel në i ka mundësue dhe inshallah në i mundësën më arrit këtë muaj të bëkuar. Pra nëse në vetë vetën e dikujt nuk ka tash knatësi, nuk ka gëzim që është të arë muaj Ramazan, leta dinë se kjo është shenjë e keqe për zemrën e ti edhe për shpirtin e ti. Dhe në moment nëse kështu se ka mundësi që edhe shejtani mi bo edhe zvese cytje se qyshke me agjerue, qëfar ke me bo, leta përmison vetën minjëherë prej këti momenti dhe atë vendin e mosgëzimit dhe lumëturis, le ta këthen në knatësi dhe në gëzim që është duke ardhë muaj Ramazan. Allahu ne i mundësoft më arrit muaj në Ramazan. Allahu ne i mundësoft që më arrit Ramazanet të pa numërta. Gjerës Allahu Zawajel t'i fale më katët tona dhe të naliron nga zjarë i gjehnemit se kjo është esenca sepse në agjerojmë të ndim knatësin shpirtërore edhe të fitojnë ashtë problemin e madh të Allah Zawajel. Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam që gjithë herë kemi shembulltir, shikoni se qëfar thot për fillimin e muaj të Ramazanit. Thot ai cili e sheh hanën e muaj të Ramazanit. Dhe kjo është një argument se fillimi muaj të Ramazanit fillon me pamjen e hanës së re, që kjo i bije sot në pasdite deri në kohën e akshamit. Që shpesojmë që inshallah kjo dit, kjo datë e këti kalendarit ti përshtatët inshallah pamjes e hanës që vërtet ta fillojnë e Ramazanin ashtu si na ka porosit dhe si na ka mësu për nga meri sallallahu aleyhi wasallam. Dë gjani që par lutje bënd të Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam për hënën e re të muajt Ramazan. Allahumma ehilhu alejna bil yumni wal iman. O Allah, për neve këtë hanë shfaqe me bekim dhe lumëturi dhe iman besim në Allah në zogjel. O selamet e wal islam dhe shfaqe këtë hanë bëje shpëtim, sukses për neve dhe me islam, hilalun, khajrun, varushdun, një hanë e cila është e dobishme e muajt Ramazan dhe është e drejt udhëzim për neve, Rabbi wa Rabbuk Allah, thët Zoti im dhe Zoti it është Allah Zogjel, edhe me ne i tërku besimin në fond, Muhammedi a.s. se ka pas më herët kanë njerëzit të cilët e kanë besu edhe hanën si Zotë Allah në ruajt, pra në fond shikoni sa bukur në i mëson edhe besimin e drejt Muhammedi a.s. duke thonë, Zoti im dhe Zoti it është vetëm Allah Zogjel. Pra, preferohet që na supozojmë që inshallah sonte e shohim hanën e re dhe me bo këtë lutje që Allah Zogjel ta shfaqe me bekim, me iman në Allah në Zogjel, me sukses, lumëturi, me islam, një hanë e cilë është e dobishme e hajrit udhëzuse për neve.
Sa i përket agjerimit, xhamati nderuar, çdo besimtar duhet ta dinë se shpërblimi i agjerimit ndallon nga të gjitha shpërblimet e punëve tjera që Allahu Azza wa Xhel na i ka obligu. Shikoni se si Allahu Azza wa Xhel e ka dalluar agjerimin në shpërblim. Thot Muhamedi alayhis salam: Kullu amal ibn Adam lahu illa siyam. Gjdo pun që e ban biri Ademit, këto është nga pun të hajrit të mira, ashtën për ta. Illa si jam, thëtë Allah zoqel, pos agjerimi fe innehu li wa ane e gjizibi. Pos tët agjerimit që këtë e ban vetëm për mua dhe une do të shpërblej për atë që është duke bo për mua. Kjo nuk dënë të thotë që na vepra tjera nuk i bëjna për Allahun, si kurse namazi, zeqati, sadakaja, e qështje tjera. Pra të gjithë, edhe ato janë për Allahun Azza wa Xhel. Mirë për Allahun Azza wa Xhel kështu, në këtë hadith na ka mësu. Na ka tregu se shpërblimi i agjerimit është i veçantë. Allahun Azza wa Xhel i ka dhënë agjerimit një shpërblim të veçantë që besimtari, i cili ka më agjerue, është një vepër, një ibadet, një adhurim i pastër që e ban vetëm për Allahun Azza wa Xhel. Se ka mundësi në vepra tona tjera me nahin si e fatësia, me nahin lavdi, shemëll me dhoni sadaka me napo njerëzit, mu falë me zgjatë namazin me napo njerëzit. Mirë, po gjatë agjerimit, gjatë ditës, si cili prej neve ka mundësi me shku dikun më mshe, me pi uj, me hangër buk, mirë, po e ban këtë, ja, nuk e ban këtë, sa është duke agjeru. Kjo dëmë të thotë që vërtet ki i badet nuk ka dyshim se është i sinqert, është vetëm për hirë të Allahut Azza wa Xhel. E që vërtet kjo është esencë edhe agjerimi që Allah ka thonë në Kur'an: la'allekum tattaqun, që ne kemi bo borç, obligim agjerimin që ju të bëheni të devotshëm, që ju të keni devotshmërinë në zemrat e juve, ta keni frikë Allahun Azza wa Xhel. Pra ashtu kur të agjeroni dhe keni mundësi që me prish agjerimin, si shë kërkush, po nuk e prishni, se e dini që Allah Azza wa Xhel na shë, atëherë edhe vepra tjera, pra kjo një shkollë e devotshmërisë që na gjithëherë duhet i bëjna vetëm për hirë të Allahut Azza wa Xhel. Tregohet një rast, Omeri, prisi besimtarë, është shkon duke udhtu, është shkon duke ecë. Edhe shen një bari duke rujt delet, po donë pak disi me provoku e me shiku se sa është i kujdesshëm në atë që e ka morë në përgjithsi. Thot, apo na jep një dele. Bari ju thot, nuk muj, thot se nuk e din pronarit. Thot, thuaj pronarit të deleve se e ka hangër ujku, delen, edhe nuk mirët vesh. Thot, vallahi, edhe nëse onë e kështu i tham, që e ka hangër ujku, a e din se onë jam besnik, se kum trastu kur, se kum rejt kur, nuk e kum mashtru kur, dhe do të mbesën. Mirë, po thot, shka kam i thonë Allahot në ditën e kiametit. Kur Allah Azza wa Xhel muem ka pa, pra nëse kjo, ekziston në zemra tona, në vepra tona, në jetën tonë, si kur se vërtet agjerimin e bëjna vetëm për hirë të Allahut Azza wa Xhel, edhe në adhurime tjera, kështu adhurojnë Allahun Azza wa Xhel, vërtet na kina me shijue kënaqësin e imanit, besimit të plot në Allahun Azza wa Xhel, që kështu duhet me adhuru Allahun si kur se e shohmi. Po edhe pse nuk e shohmi në këtë dunja, Allahu Azza wa Xhel neve, në shë, pra na duhet të adhurojmë Allahun Azza wa Xhel sikur se e shohmi. Edhe pse s'kena mundësina me pa në këtë dunjo. Po ashtu duhet me adhuru Allahun Azza wa Xhel. Për këtë arsye, pasi që ki ibadet është madhështor dhe e ka shpërblimin të veçantë që Allah Azza wa Xhel ka thonë, kjo vetëm për mua dhe unë e kam me shpërblej, mos ta humbi krejtësisht, apo mos ta paksojna shpërblimin e këti adhurimi. A e kipa me thonë dikush që është i njohër, ka mundësi ndo një pasënik, apo udhëheqës më bret me thonë, une ka me të avonë ti e një shpërblim të veçantë. Si cili ka me pritë dhe ka me mendu se qka ka me mëdhonë. Po sa qërisht, ku e dinë se qëfar i pasir është ajnjëri.
Po Allah Zogjel nuk krasohet me askan. Pra Allahu shiko çka thot. Ki është për mu dhe onë e kam ja dhonë shpërblimin. Dhe mos kraso shpërblimet e dunjas me shpërblimin Allah të Zogjel botën tjetër. Prej këtujt kënaqo. Edhe ta dim se agjerimi ka shpërblim të veçantë të Allahu Zogjel. Vetëm Allahu e din. Edhe aje cilë është sekrete të Allah Zogjel është shumë e kançme. E lusim Allah në të na i mundëson që ta shumë i këtë shpërblim. Për atë pasi që është kështu, mos e hup krejtësisht dhe mos ja pakëso shpërblimin. Qysh mos e hup krejtësisht? Allah në ruajt, kanë nga njerëzit të cilët e mohojnë agjerimin. E kundërshtojnë dhe thonë se s'ka agjerim, nuk banë ma agjerue. Këta njerëzi me këtë bindje dalin prej fesë. Apo talën me agjerimin. Dalin prej dinit Allah të Zogjel. Pra e kanë kundërshtue një parim, një regull, një fars të Allah të Zogjel, me të cilin dalin nga feja Allah të Zogjel. Dysa nuk e kundërshtojnë, po pritojnë nga përtacia. Smuj valla, se së në ripa buk, së në ripa uj, e kështu me radhë. Të gjithve në hatë buk, të gjithve në pijet uj, plët ka që punojnë, dhe kanë punë të vështira, agjerojnë. Mos e arseto vetën me këto arsije, se nuk janë arsije. Arsijet Allah Zogjel i ka tregue me regullat fesë, që na gjithher i shpjegojna edhe gjdo imam duhet t'i shpjegon në gjematin e vetë se cilët janë kategori që Allah Zogjel i ka lirun nga agjerimi. Amo pse lodhësh dhe dhem koka, si cilëve në dhem koka, si cilëve lodhëmeve, si cilët i hatë bukë, kjo nuk është arsije. Për këtë arsije nga përtacia, mos e len agjerimin, se i ki bo më katë madhe Allahu të Zogjel, sa që djetarët kanë thonë, nëse dikush pa arsije ka agjerue, leta din se asë kompenzim për ta nuk ka. Duhet mi u pëndu shumë Allahu të Zogjel, edhe me fillu agjerimin, pas taj me agjerua dhe na fili që Allahu të Zogjel në dështën mi a plëcu. Po s'ka kompenzim, se po pysin, a banë se kam punën e ronë, edhe one kam mundësi me pagujt, po e paguj, ja, ja. Kështu prishen ligjet Allah të Zogjel, kështu prishen dispozitat Allah të Zogjel, si cili kish me pënu një kohë dhe për çdo vjet e pagun. Esenca është me mosh problemin Allah të Zogjel. Esenca është mu bo i devotshëm dhe Allah të Zogjel nuk ka nevoj për agjerimin tonë. Na nëse e gjithë botë agjeronë, edhe nëse të njerëzimi është në një zemër të një njeri më të devotshëm, nuk i shtohet kur zhjo Allah të Zogjel në sëmdimin e ti, që s'ka nevoj. Po po ashtu, edhe të gjithë njerëzimi nëse bon të këqe, dhe as kush nuk agjeron, edhe e mohon agjerimin, mos më ndonë se dikush i shkakton dam në sëmdimin Allah të Zogjel, apo ja pakson sëmdimin Allah të Zogjel, pra thjesht kja është për neve, që jeta jonë më bohe devotshme, jeta jonë më bohe mirë, dhe nëse gjatë agjerimit, dhe kjo tre, a i cili është duke agjeru, dhe ende nuk është përgatitur shpirtërisht, apo ende ka problemin se kur do të vjere iftari, apo kur do të përfundoje Ramazani, nëse ka fillu agjerimin me këtë njet, leta din se shpirtërisht nuk është i përgatitur. Leta din se ende nuk e ka kuptu sekretin e agjerimi që Allah Zogjel e ka bërë obligim. Apo nëse thot se muem zë Ramazani, hop në qëtë fjallë. Qëtë fjallën muem zë Ramazani, hop në qëtë fjallë. Mun është me thonë muem zë, i njeron sa që hala nuk e di se qka dënë të thot Ramazani. Apo shprej e tjera, amo mostuj muem zë Ramazani, se Ramazani askan nuk e mzënë. Ramazani ta qetëson shpirtin, Ramazani ta relakson zemrën, pra nëse vërtet je duke agjeru, për hirë të Allah të Zogjel, me këtë njetë të pasër, nuk të nëzënë Ramazani, hupe këtë shpreje, s'ka në islam kësi shpreje, kja është ofendim për agjerimin, Allah në ruajt, edhe me kësi bindje, edhe me kësi nervoza, dhe duke bërti dhe duke shkaktu të lashën e për shtëpi, nuk ka nevoj Allah Zogjel kështu ma agjeru. Pra nëse se kja rrit devoqëmërin,
knatësin, qetësin e shpirtit të zemrës, se në shpi ata nuk agjerojnë, ata nuk lodhen, pej dreke duke e bu bukën dhe veshti e lodhë, edhe duesh me bërtit në kohë tiftarit, se mu më ka zonë Ramazani, ja, bësë, a dikush të ka zonë, nëse qështu thue, të kanë zonë hala, ato shejtan që Allah zëllë gjeli ka prangohë, si ka lidhë, mirë po prej së larti, të bëjnë vezvese, të nga së mbëjnë prej së larti, pro hala janë të fortete, edhe thënë, shiko, shiko, edhe pse në atë lidhë, se Allah zëllë gjeli, shejtan në Ramazani lidhë, mirë po edhe ashtu të lidhë, ka mundësi që mi nga së muë njerëzit, e si do mos ata të cilët janë të dopt, pra mos e banë edhe shejtanin kaq të fort, duke qeli lidhë edhe me të ngucë, edhe me ta paksue knatësin, shpërblimin e Ramazanit, Allahu na ruajt. Të janë çështje të çdo besimtar, xhamati i nderuar duhet të din, që inshallah Ramazani të na nxen me këtë jetë, duke agjeru vetëm për hirtë Allahot Azogjel, duke arrit devoqëmërin, edhe inshallah duke ju pëndu Allahot Azogjel, mas pari me gabimet të cilat i kemi me Allahun Azogjel, se kena gabime që i kena vetëm me Allahun Azogjel, po kena gabime që i kena edhe në mes neve, duke fillu prej familjes ngusht, pra nëse kendo një të lashtë në familjet ngusht, duke fillu prej babës, prej nanës, prej grujes, vllavit, motrës, dajës, tezës, halës, kujshijës, migjës, djalit migjës, të gjithve, ke ndonjë të lashe, ke ndonjë problem mos marveshje, lipi halalik. Nuk lejohet në islam me netil nushëm ma shumë se sa 3 dit, dhe nuk ngriten vepra të Allah Zogjel nëse besimtarët janë idhnushën mas veti. A dini se ka mundësi ka kaluar Ramazani kaluar dhe dikujna nuk i është ngritë Allah Zogjel për shkak të idhrimi që ka në familje. Allah në ruajt. Ka mundësi që me ndodhë idhnimi, ka mundësi që me zgjatë, po në sens nuk duhet me zgjatë idhnimi, sidomos në familje dhe në përgjësi dhe në shoqëri. Ne jena besimtar, ne jena gjithër duhet jemi të bashkuar dhe të ndimojna njani tjetin, shembol, për ndjekjen e farefisnis, për ndjekjen e miqasis që e ki. Që kanë thonë djetarët? Në cëllin në rast nuk lejohet me shku, edhe nëse nuk të folë, ti duhesh me shku. Duhesh me shku. Kur kanë thonë nuk banë mu me shku, vetëm thëtë nëse të thotë që mo më së më hajde, nuk du mu me marë. Në këtë rast kanë thonë s'ki nevoj me shku. Për deri sa s'ka arë kjo gjendje, edhe nëse të folë një kushëri, edhe nëse nuk të folë një djali mingës, një kojshi, një vla, e kështu me radhë, shkoj, foli. Ama nëse të ka thonë më së më hajde mo, nuk ki nevoj sa të herë bot në nëshmim. Allah Zogjel ne ka ndalue që si cili me nëshmu vetën. Allah në ruajt, Allah në përmisot nga kjo po them, që ti regulloj në raportet, se hidrimin me zveti ka mundësi që vepra tonë Allahun nuk i ngrit. Thot ma i sënam, Allah i ngrit veprat e mira në qilë. Edhe i thot me laqeve, shikoni ata të cilët janë idhnushëm, deri sa të pajtohen, veprat e tyre nuk guxojnë më ngrit qilë, mbesin tokë. Allah në ruajt, Allah në përmisoft, pra të pendojmë i maspari me gabimet mëkatet që i kemi me Allah në Zogjel, edhe pastaj këtë muaj të fillojmë duke i lip halalik njani tjetrit prej familjes e ngusht të gjerë edhe kështu mbarë shëqëris. Allah në përmisoft të gjithve, e kuli ka u lihadha, astagfirullah e li u lekum.